Zoti Radina, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shumë misterioze ardhja e këtyre dosjeve pranë zyrave tuaja. Çfarë mendoni se fshihet pas tyre? Unë mendoj se ma misterioze është vetë gjykata krijuar, se sa misterioze kjo. Dhe pikrisht që është misterioze kjo gjykat, dhe që është qëllim keqe, dhe që është dorë e gjatën sakt, sakt për punim i vetë serve, e aqë ma tepër bashkëpunim me njërë të cilët vetë kanë kry krimin në Kosovës, në kohën e luftës, që është vetë Vojkovici, Draçuni, është komandant i policisë, dhe komunikime i këtyre me njërë dhe komandantët e policisë që kanë urdhëru vrasje, dhunime, djegje, tortura, plashkiri dhe përndjekje, janë po këta të cilët tani, kjo që ka misterioze, sepse misterioze nuk janë dokumentat që janë oficiale, që po pjetyne, unë mendoj se këta njëkohësisht, duke vepru dhe komuniku me këta, këta bëjbojnë dy vepra të pa drejtën dajnesh si kombë dhe si popull. E para, ta përbashkunojnë me njërës e vetë aparatit shëtënur të krimit të Miloševićit, njërës që kanë qenë funksione gjatë kohës së luftës dhe kanë dhënë urdhër për djegje, pjekje dhe vrasje. Edhe ta përpunojnë me këta, një kosisht duke punu me këta, ta për i pastrojnë në vend që miqit në bankën e të akuzur, edhe për i pastrojnë ta, edhe djemë të luftetarë tanë të luftën e kishim të imponuar, që na u imponu dhe pa dashën, sepse po për dhe shtuar njët kur nuk ka sërmu të katuja, ne nga bon kriminen, ta i nëzërë, enxuj dhe të poftë. Po pëse me ndoni se këto dosje kanë ardhur të këzyra tuaja? Unë më nëzë këto dosje me të brekanar për të tregu misterizitetin e vetë që e gjikate, të pëse si shfit, e kemi këtu William Sonin, e kemi shfit e manin, dy prokurorët që të ka dhënë dreqe, që pëse ta shurë të i prejnë dreqeqja, sepse të dokumentit të marën aty, dhe ne u që kekën pas, që e me pas shashja aty në të dokumenta, pa ta shënë marën me ne, asë me Kosovën, asë me drejtësirë e Kosovën fare, dhe unë me nëjë që ata e kanë po që kanë rënë karremin e Serbisë, dhe në tështë apra ta shvillë dhe kanë dhënë dërheshe këta. E ta është diska, të mramja njështë dhe kanë një kodë moral, ose kanë diska para vdekje se zdojnë në kodë të kohë. Zëtë Jardine, a keni komunikuar ju me përfajsues të speciales? Janë dokumenta që kanë dalë nga ata, apo mund tjetë, do shta një loje dikujt me dokumenta të manipuluara? Jo, Niko, ne mas pojnë këta dokumenta gjyshe e me nuk i ka bo. E dyta kanë vullen originali janë të ty, nëse mas më konë ty në ata zrinë me i marë. E treta nuk kanë të, po kanë një lojë, nështa, është loja dhe pabesia e në disa ndërkontarëve të ranë në kurthet e aparatit shtetër në Zëvishit dhe loja tjetër për t'ja lujt lojen djendhe të luftës dhe Kosovës. Dhe për të lujt lojen e viktimizimit të viktimes edhe një herë, duke kalu në agresor ose në kriminal, ndërsa duke lujt lojen tjetër që vetë kriminalin e njoftën shëkullor që ka kryu 4 lufta nga i aparat, duke e nëzirë në dëshmitar të bindur, ose të pranuar për të denuar djemëtër. Unë mendoj që këtu është e misteriozja, këtu është e akesja, dhe sa dokumentet e dinë ata se janë ty në dhe këtu nuk ka teori, dhe ne kemë fillun, në parënër kemë dyshu, po jo dokumentet shrije që janë originale dhe dokumentet ty në që shënë që në top sekret, dhe këta dokumenta asë kështë ditë kush mi marruhet, pak unë aty. Janë dokumenta që flasin edhe për hetime dhe akt akuzat që janë ngritur në gjatë këti viti, apo thjesht i referohen viteve të shkuara, sepse nga materiale që në ta gazetari ynë, fitet për Amush Radinaj, Fatmir Limaj, pra këta i kanë kaluar disa procese gjysore. Gjo e ndëruar, ne kemi një problem dhe ta dinë gjithë opinioni, ne mas pare kemi një problem, ne kemi një media qyqare në raport me ndërkomtarët për të mëzartë vërtetën, sa të si shuët ashtu. Dhe ne, konë edhe dosjet e para dhe me i pa aty lypë material kompromituese dhe për vetë atë e mjasharin. Po problemi është se ne kemë media qyqare të cilat në një mënyrë, o tishte për të shka tjetër s'kanë lonë gjionë pa bëtë umorë më rrëmë, dhe zaktu e zitojnë. Pra ndaj ne kemë nevoj edhe për media të ujha, po jashtë që se
Po na duhet mi drejtu shpejt për mos më na thon pastaj më jo kanë manipuluar me materialin që kanë manipuluar. Se mira do të ishte ne ta marrim këtë material, ta lexojmë tamam mirë dhe pastaj ti thirrim edhe mediat e huaja, më pojat se kështu është pozita jonë e mirë, qoftë si organizatë veteranëve. Gazetarët nga aq sa jam informuar e kanë të ndaluar ligjërisht të publikojnë ato materiale, por ndoshta një bashkëpunim me qeverinë e Kosovës mund ta kish për Jo, të lutem, nuk e kanë ligjërisht sepse ne kemi këtu një ligj për mbrojtjen e burimeve, vila është bërë shumë zhurëm, sa ka ballon edhe ministri i drejtësisë dorëshën nëse ky ligj zbuhet. Kështu që nëse kanë e kanë ta burimin, sepse po të jetë diçka për veteranët, po të jetë diçka tjetër këta i qeshen edhe pse janë matronet prokurisë. E kjesja dhe skandaloze është kjo. Kjo gjykat është dërtu jashtë duke arsituar se në Kosovë është drejtësia kapur, mund të intervenojë dikush dhe mund të kërcënojë dëshmitar. Dhe çka bën këta? Këta sjellin makesh që një pastëqeri ose të thëmë që vaptore, kjo gjykat, të këtë gjykat e për rjedhin informatat shumë ma letë nështë të gjykatat tona, më zlas, po ta më një gjatë disa gjykatat, së po du me pyti kënë për disa shtete, ati e hënë lëru e hënë të rase, Po, zotja Radina, edhe një pyetje kam. Në prestigjozën e saj dhe në aftësitë e saj juridike. Në ato dokumente, ai sa keni mundur të shikoni, janë dëshmi vetëm të ish ushtarakëve, oficerëve serb, apo ka edhe dëshmi të shtetasve të Kosovës? Në materialin e parë janë dëshmi edhe të njerëzve, por ajo që ka kryesuar, janë dëshmi të përpunuara nga njerëz e aparatit serb dhe të servuara tek këta. Dhe në materialin par kërkohet që këta për zdyt të marë, për vlastar për prajnë, ku në ka pru, që për zdyt që avësikrujnë edhe herë ka, ka një intervjist diku në për Beogradu se në për shtetë tjera. Nuk jo garantuar bajtën e atyre sëre. Dërsa në këtë material, tu ka ta mund shijet me këtë material dhe me këtë material të marën nga ta, ta si shijet për shijet që po përgatitit tash dosja, po takuza, po shkallëzojnë ata, dhe konkretisht janë Lapashtica, Pokleku, Drenica, Radonici, Ablanica, janë në një asishe, Kleska, Raoveci, i qëtë teritori Kosovës është intervjim këtu. Nga kush? Qëllat janë burime? Qëllat janë garanci që përjafrojnë që janë në regull? Janë ata të cilët me dhunë i kanë marrë këtu deklarata, në ko luft i kanë marrë me dhunë, që janë vetë kanë djekë, janë ata që i kanë qitë minë një milion shqiptarë, në shtetin e atje e në Maqedoni, ju e dini vetë. Pra ndaj, është absurd i këti shekulli që ne në këtë formë të do. Nësë është shtu, nuk ka pas nevojë më maru këtë gjykatë. Le t'ja jepin autoritetin gjykatave serbe, sepse kanë pas dosjen e krynit 198 për ne si luftëtarë. Ata na kanë dënuar edhe pa prezencën tonë. S'kan pas nevojë më maru gjykatën me bosh zhurmë e me shpenzu edhe Evropën. Vetëm ja u kishë një apë autoritetin Shërbisa nga këtë të nukë dhe Shërbia. I një ajtë për bjenë kjo vetën që bëjnë rohë të emni. Pra ndaj po besoj e dherë, që Williamson dhe Shvideman e kanë pa që në ka bojnë një lojtë të ndyrë që në ndërgjeshja vetë i vranë dhe kanë shumë këta. Një kuptova. Faleminderit shumë, zotja Radina, e që ishit me ne sot. E shta të shtojë dhe diçka, të komunikosh me komandantin e policit që në ka dhonë unë për djekë dhe vrasje. Të komunikosh me komandantët e gjitha stacionet, të komandosh me prokurorin, të komandosh me njëri në shërbimet sekret Dracioni, ku ka bëhet gjitha këto sene, dhe ti marrësh këto si baza, unë mendoj që është e pa drejt si popull, si shtetë që përna bëhet. Faleminderit shumë, ditë të mbarë. Respekti për ju dhe faleminderit shumë, për në mundësut pakten tali, pakten për i këti burgut total, edhe mediatik që tash përshijet, që kemi në Kosovë. Jo vetëm të drejtësisë që kanë qujtë ata, po edhe mediatikë, sepse këta në fundit, po thojnë nuk po impresion, ndërsa presioni po thëmë që është më i madh që të thotë të njëjtën, që të kuonë Miloševićit për shtype për gazeta. Faleminderit.